Vendi ynë për gjatë gjithë kësaj jave do të përfshihet nga temperaturat e larta deri në 43 gradë Celsius. Kjo situatë që do të zgjas minimalisht deri të premten sipas shërbimit meteorologjik ushtarak vjen si pasojë e masave ajrore të nxehta me origjinë nga Afrika e Veriut. Specialistët bëjnë apel për kujdes të shtuar si shmangia e qëndrimit në diell, sidomos për fëmijët të moshuarit gratë shtatë zëna e personat me sëmundje kronike. Gjithashtu këshillohet hidratim me ujë dhe lëngje të freskëta. Nisur nga kjo situatë, Partia Demokratike i propozojnë qeverisë të marrë masa për mbrojtjen e qytetarëve. Albana Vokshi e Dhurata Cupi kërkuan shkurtim të orarit të punës për disa kategori në vend, ndërsa të moshuarve e personave me aftësi të kufizuar të ju dërgohet pensioni në shtëpi. Shkurtimi i përgjithshëm i orarit të punës, si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat, të sëmurët kronik, gratë shtatzana, të punojnë me orar të shkurtuar ose të punojnë nga shtëpia. Që është për shembull sektori i ndërtimit, të konsiderohet pra që të punojnë me orar të shkurtuar ose edhe pezullimi i plot i punës gjatë ditëve të nxehta, mbyllja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private, ngritja urgjente e grupeve ndërinstitucionale në nivel bashkie, të përgjigjes së menjëhershme për të gjithë personat me aftësi të kufizuar, pensionistët apo kategori të tjera në nevojë, për çdo nevojë që ata mund të kenë, si për të bler ilaçe, pazar ushqimor, asistencë në banesë. Për mbulimin e kostove financiare të privatit, Çupi këshillon që të përdoret fondi rezervë i kryeministrisë. Që kërkon një planifikim të kujdesshëm financiar, ne e dim këtë, por dhe gjithashtu dhe bashkëpunim ndërmjet institucioneve qeveritare, ndërmjet pushtetit vendor dhe sigurisht dhe masave dhe bashkëpunimit me subjektet private. Natyrisht qeveria i ka mundësit qoftë planifikimit të buxhetit tek buxheti rezerv. Tre qarqet me vlerat më ekstreme të temperaturave pritet të jenë Elbasani, Berati dhe Shkodra.